Bujësia duket se nuk po jep kontributin e duhur në ekonomi pavarësisht potencialeve. Të dhënat e fundit të Instat tregojnë se ekonomia u rrit me 3.36% në tremujorin e 4 të 2017, kundrejt tremujorit të 4 të 2016, por ky sektor nuk dha asnjë kontribut pavarësisht rritjes së lehtë që ka shënuar krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit parardhës. Kontributi i ulët i bujësisë në rritjen ekonomike në tremujorët e fundit ka qenë prezente edhe në vitin 2016. Në rritjen ekonomike në vend në tremujorin e 4 të 2017, ndikim më të madh dhan tregtia, hotelet, restorantet dhe transporti. Por si ka qenë ecuria e degëve kryesore të ekonomisë në muajt e fundit të 2017-s krahasuar me vitin 2016. Aktiviteti bujësisë, pyjeve dhe peshkimit u rrit me 0.72%. Aktiviteti industrisë, energjisë dhe ujit u rrit me 3.65%. Aktiviteti ndërtimit psoi rritje me 4.29%. Grupi aktiviteteve tregti, hoteli, restorant dhe transport pati rritje me 3.96%, indikuar kryesisht nga akomodimi dhe shërbimi ushqimor. Në total, rritja ekonomike në vend për vitin 2017 vlerësohet 3.84%.